Fjala vdekje në gjuhën shqipe ka hy vonë. Përpara nuk është përmend fjala vdekje sepse nuk ka ekzistuar. Për njeriu kur ka dhënë shpirt, ka thënë dha frymë, dha shpirt, ndroi jetë, kaloi kështu kështu. Por tani vonë është bë kjo fjala vdekje, është më pak se 100 vite ka, është futur në leksikun shqip. Mirë, po kur lexojmë tani shkrimin fjalën e Zotit Biblën, shohim se Biblia flet për vdekjen, flet për jetën, flet për ringjalljen që u përmend, flet për gjykimin, kuptohet, por flet për dy lloj vdekjesh edhe dy lloj trupash. Flitet për vdekjen frymërore ose shpirtërore, edhe flitet për vdekjen fizike apo trupore apo mishrore. Po në anën tjetër flitet edhe për trupin që është trup frymëror apo trup shpirtëror edhe trup fizik. Pra Biblia flet për çdo dyja dhe kur janë, ne duhet pak t'i kuptojmë edhe s'do të zgjasim shumë, por Adami dhe Eva kur ranë në mëkat, kishin qenë ata, kishin pas paralajmërimin që nuk do të merrnin nga pema e jetës, e njohin smirë të keqes. Sepse ishte paralajmëruar nga Perëndia, Zoti i Gjithësisë, se nëse marrin ata do të vdesnin sigurisht. Mirë, po ata e morën dhe nuk vdeqën kështu me trup. Vdeqën në frymë, frymërisht. Biblia pra flet për këtë, edhe flet për dhe për Biblia flet edhe për vdekjen e vdekjes. Ka një lajmë të mirë. Njerëzit të merrohen vetëm sa po të mendojnë për vdekjen, por Biblia flet edhe për vdekjen e vdekjes. Vdekja do të hidhet në liçenin e zjarrit, apo në gehen, apo në xhehenem, apo si quhet, edhe vetë vdekja do të plandoset të ndej. Pra, shkurt, çka ndodh me njeriu pas vdes? Shpirti vjen nga Perëndia, do të kthehet prapa ndej. Disa nuk do kthehen tek Perëndia. Disa do të shkojnë ajo që quhet vendi i pushimit. Por cilët shpirtra shkojnë tek Perëndia? Sipas ndryshimit të fjalës së Zotit Biblës, gjithë ata që janë në Krishtin janë tek froni i Tij. Mos harrojmë ai personi që ishte një nga ata rebelët që ishte në kryq, ai tha më kujto, Jezusi i tha në premtim, sonte me mua do të jesh në parajs aty. Pra, ata që kanë Krishtin kuptojnë që nuk kanë më vdekje, nuk kanë frikë nga vdekja, kanë mundur vdekjen edhe sikur Pali që përmendën më herët, thot për mua, o jetova, o vdiqa është njësoj është fitore. Problemi pra është me njerëzit që nuk kanë shpëtimin, Perëndin, nuk e njohin Zotin, për ta është problemi më i madh se ku do të shkojnë pastaj. Vetëm një gjatë dëshirojmë që kemi dëshirë edhe me lidh nga njëherë besimin me shkencën e kështu. Njeriu kur vdes, gati 1 kg peshon më pak se sa kur ishte gjallë. Çka ndodhi aty? Shkenca ende nuk e kupton pse ndodh kjo. Pra njeriu para se të vdeste, themi, 80, po kur ai vdes, gati 995 gram kështu është matë, është më pak. A mund të jetë kjo e shpirtit? Sigurisht se është që lidhet me shpirtin, lidhet me... Kishmi shku me vlog 2 të marketingu dhe ishmi këtu në pjesën e fundit të emisionit. Marketing kemi pas.